Çfarë do i këshilloje Donald Veshaj dhe Bora Zemanit? Kështu përgjigjet Ermal Mamaqi. I ftuar në një emision, Ermal Mamaqi foli mbi trajnimet dhe librin që po shkruan së fundmi. I pyetur nga Armina Mevlani se çfarë do të këshillonte Donald Veshaj, ai tha se do të sugjeronte të stabilizojë mendjenjat, ndërsa Bora Zemanit ai tha se i këshillon të kushtoj pak më shumë kohë qetësisë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Fizike, pasi lodhet shumë çdo ditë në punë, çfarë do i këshilloje Amar Datoskës? Të flej pak më shumë e të qetësoj trupin e saj. Unë jam aty kur ajo fle. Do t'i këshilloje që të kushonte më shumë vëmendje tek burri e më pak tek kalamajt. Çfarë do t'i këshilloje Donaldit? Të organizohet me shpejtësi dhe të stabilizohet mendjenjat. Po Bora Zemanit, nuk do të ngatërrohe më me këto gjëra në televizion, do i këshilloja t'i kushtonte më shumë kohë qetësisë fizike, sepse punon non-stop çdo ditë, ka thënë ai ndër të tjera. Thank you.